Pra, kemi të bëjmë me një krim në kuptimin e vërtet fjalës makabër. Është një akt i paprecedent, një akt i turpshëm. Dhe ata që kanë bërë këtë akt, ata si nuk skuqet faqja të paktën, po dalin tani sikur kanë bërë heroizëm, edhe po vënë atje sikur po vënë, domethënë çat themun në atë në majat e larta të piramidës së botës për heroizmin që kanë bërë. Është një akt i turpshëm. Po avokat, mos ishte pak, mos është vendim i fort, i egzageruar dënimi me po, një vit burgim? Po, qështë e ka vendimi fort, po, qështë e ka vendimi fort? Ne themi, jemi të barabartë për para ligjit, jemi të barabartë. Ke bërë një akt të dënushëm, një akt kriminal, të sajosh prova e fakte, edhe pastaj mbi këto bazë të sajimi, të besh një kallëzim, i cili esh i rrem, dhe ti e bën me montazh të njësërë, me ze, me të gjitha, do me një skenim i plot, me qëllim që ti të rritesh në karierë, që ti fillimisht, do me thënë, të kandidoj partia jote për ministër të brendshëm, fillimisht, dhe pastaja në bazë të marveshjes që ka bërë Ilir Meta me Sali Berishën, ti t'jesh kandidati për kryeministër nesër, dhe këtë gjë, ata nuk t'a bëjnë ty se je kush e disa jaftë e tjera, po ta bëjnë thjesht dhe vetëm se e kushërin i parë i Ilir Metës, pra ky bandit të kuptimin e vërtet fjalës, vetë bje pre, me gjithë se është djalë i ri, edhe vetë tani inkriminon vetën e vetë, e fut vetën e vetë një qorsokak, bëhet autori një vepre penale, dhe kur vjen problemi, të pak të mirë që e bere krimin, por që të mos marrësh dënimin me burg, atëre ligji, ka përcaktuar rrethana lehtësuese dhe rënduese. Dhe rrethana lehtësuese do thosh pendimi thellë, pendohu zotri. Do të thosh kërko gjykim të shkurtuar zotri se e bëre këtë krim. Do të thosh kërko zbatimin e nenit 59 që të jepet dënimi me kusht. Dhe këto dënimi me kusht jepet gjithmonë kur ti përmbush kriteret ligjore. Pra bëj gjitha këto dhe ec, nuk të fut njeri në burg për këtë punë. Por të thuash që është i pari ky që po futet në burg. Më parë njëri për kallëzim të rrem, pra kjo është herë e parë. Prandaj them unë. Po si është e vërtetë kjo? Kjo është herë e parë. Si e kjo herë e parë? Si është e vërtetë? Po për kallëzim të rrem i kemi në burg, ne ditë për ditë dënohen në burg. Jan dënuar na 3 vjet na 4 na 2 vjet e tjera dhe janë në burg, janë në burg vuajn dënimin dhe janë sipas sigurimi e shmar arrest me burg për ta. Avokat Petra, kjo ndodh vetëm në rastet kur kemi të bëjmë me përsëritësa dhe me persona me precedent, se për shpifje të futesh sot në burg. Po lërë nuk e shpifje kjo, bëse nga të rëdhë të dajnë, vidja, qa fut në shikë, më falë për zhargonin. Qa tu a shpifje shkjo? Eshtë mos kalzim. Një sekundë. Eshtë ashtu kalzim i rem. Një sekundë, një sekundë. Shpifje dhe kalzim i rem janë tjetër gjë. Problemi tani, mos a marim që me pasion. Shiko, miqësisht po ta them, mos ta flasim me pasion, sepse unë e dhash relatimin tim dhe po, nuk të dëgjova. Dhe i mendoj se i dhash në opsionin tim. Jam penalist. Jam penalist o mundi, nuk vlas kotun. Unë vlas për një sekondë, unë tani që po ta them, ti si kam kompetencë. Shiko, ideja është kjo që pra, është kallëzim i rrem, nuk është shpifje. Po ti shpifje, e merrte nenin 120.